Fillojmë tani më gjërësisht. Kosova është e gatshme për pranimin e qytetarëve që do të evakuohen nga Afganistani, derisa koha e sakte arritjes së tyre ende nuk dihet. Kështu ka deklaruar presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, në një intervistë për kanalin televiziv britanik Sky News, i cila ka thënë se për ardhjen e refugjatëve do të koordinohen me SHBA-t. Kosova është e gatshme për pranimin e qytetarëve që do të evakuohen nga Afganistani, derisa koha e saktë ardhjes së tyre nuk dihet ende. Kështu ka thënë presidentja Kosovës Vjosa Osmani në një intervistë për televizionin britanik Sky News. Ajo ka bërë të ditur se autoritetet po presin informacione lidhur me datën e saktë arritjes së këtyre personave në Kosovë. It's just a matter of days, but we're already ready to receive the first group. Është vetëm çështje ditësh. Do të varet sigurisht në atë se si do të organizohet transporti i tyre, sepse procesi organizohet nga Shtetet e Bashkuara. Ne do ta dim kohën e ardhjes së tyre, ndoshta deri në fund të kësaj jave. Presidenti Osmani ka deklaruar se po punoi në zgjerimin e kapaciteteve për të pranuar sa më shumë refugjat afgan, ndonse numri i saktë i tyre që do të sjellen në Kosovë ende nuk dihet. Ne vetë se jemi gati të pranojmë refugjatët e parë. Tani ne po i rrisim kapacitetet që të mund të pranojmë më shumë refugjat. Prandaj nuk mund të përmend numrin final të refugjatëve që do të vinë, derisa të përfundoj studimi i secilit lokacion që mund t'i pranojnë ata në Kosovë. Ajo më tej ka treguar se ndonse vitin e kaluar ka pasur shumë shtetas të Kosovës që kanë punuar në Afganistan. Shumica nga ata janë larguar vitin e kaluar apo para disa muajsh. Derisa ka treguar se janë 5 shtetas të Kosovës në Afganistan që kishin kërkuar ndihmë nga institucionet për evakuim. Po ashtu Osmani ka thënë se Kosova e ka derën e hapur dhe nuk ka ndonjë shtet në botë që kupton ndihmën e refugjatëve, më shumë se sa ne.